Me rastin e ditës ndërkombëtare të gruas, rrjeti i grupeve të grave të Kosovës dhe organizatat e tjera mbështetëse organizuan marshin protestues Marshojmë, sfestojmë. Shukria Recepi nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës tha se gratë në Kosovë janë të diskriminuara, veçanërisht ato në vendet e punës, të cilat punojnë në kushte jo të favorshme. Kjo dukuri më së shpeshti është e pranishme tek sektori i bankave, ku grave pas një periude, pas një stazhi, 8, 10, ndoshta edhe masum vitesh, ju bëhet ndërprerja e kontratës së punës, me që rast gratë në moshën 30, 20, 25, vjeqare mbesin pa punë, kështu që shumë të gjatë tjetër, vetëm se të presin moshën 65 vjeqare në mënyrë që të arrin të drejten në gëzimin e një ndihme sociale për 70 erosh. Luljeta Aliu, aktiviste për barazi gjinore, tha se pa fuqizimin ekonomik e social, nuk do të ketë zhvillim as të barazi shoqërore. Po ashtu tha se në pjesën e trashëgimisë në familje, duhet të jenë edhe femrat për ndarjen e pasurisë së përbashkët. Se pa fuqizim ekonomik nuk do të ketë zhvillim as shoqëror, sepse në 50% potencialit të qytetarve nuk zhvillohet shteti, nuk zhvillohet ekonomia dhe asë një gjanë nuk do të eci për para. Kërkojmë gratë dhe të gjithë tjeret, po gratë si të mos e duan hisën e tyre, vajzat e duan hisën e tyre, gratë e duan pjesën e tyre, sepse ne i kemi lindë këta burra, ne i edukojmë këta burra. Ndërsa Lenti Mustafa tha se në Kosovë gratë në punësim marrin pjesë vetëm 13% dhe se pjesa tjetër duan punësim dhe zhvillim në shoqëri. Punën që kërkojmë duhet të jetë dinjitoze, e mbrojtur me kontratë pune, e sigur dhe parezise për diskriminim, lëndim dhe humbje jete. Mos respektimi i të drejtave shoqërore dhe ekonomike thellon paparazin dhe mundëson drejtsin shoqërore. Prandaj, ne protestojmë dhe nuk festojmë. Në kuadër të ditës së gruas, janë shënuara dhe shumë aktivitete dhe janë organizuar tryeza për trajtimin e barazisë gjinore.